Këtë vit kampionati i Wimbledon i tenisit ishte në një standard të lartë. Gama e talenteve dhe aftësive të shfaqura ishte marrëmendëse dhe drama e disa prej ndeshjeve ishte magjepsëse. Por duket se është një detyrë gjithnjë më e vështirë për të përcjellë shikuesve të pranishëm se tenisi është një lojë mes dy personave dhe se as turma dhe as arbitri nuk duhet luajnë ndonjë rol në ndeshje. Ka një heshtje ndërsa lojtarët kalojnë një rutinë të ndërlikuar të përzgjedhjes së dy topave që ata e gjykojnë disi si të ndryshëm nga të tjerët. Kalojnë një kohë të gjatë duke kërcyer topin dhe më në fund grumbullohen për shërbimin kritik. Pikërisht kur ata janë gati të hedhin topin, një mbështetës i acaruar bërtet hajde dhe momenti është shkatruar. Për qëndrimi i prishur, lojtari i dobët duhet filloj nga e para. Nuk kam asnjë dyshim se tifozët ofendues i dëshirojnë lojtarin e tyre të favorizuar dhe po përpiqen të jenë të dobishëm, por ata duhet kuptojnë se ndonjëherë mund të jenë më të dobishëm duke qëndruar në heshtje. Diplomacia mund të jetë e tillë. Në ditët e sotme konfliktet zhvillohen në fushën e betejës, por mund vendosen në oborrin e opinionit publik ose në biseda të përshpëritura në korridoret e pushtetit. Mediat sociale dhe lobistët mund të jenë më të fuqishëm se shpata. Avokimi publik për njërën ose tjetrën anë mund të sigurojë një avantazh. Megjithatë, kur vjen momenti për negociata serioze, kërkohet përqendrim absolut për të arritur një rezultat. Kjo është arsyeja pse negociatorët shpesh do të tërhiqen në një vend ku ata mund të shkëputen nga mediat dhe lobistët dhe t'i kushtojnë fokusin e tyre të plot shtypjes së vogël dhe tregtisë së vështirë të kuajve. Kështu u arrit paqja në Bosnjë në bisedimet e paqes në Dayton dhe në Belfast për marrëveshjen e së premte së mirë. Por konfliktet janë në pikën e ndeshjes, negociatorët duhet lejohen të punojnë pa shpërqendrim. Pas gati një çerek shekulli mos përputhje dhe bllokimi, më në fund mund të arrim në atë pikë në mosmarrëveshjen e gjatë për Kosovën. Për ata që nuk kanë lindur në atë kohë dhe ka shumë të tillë, Kosova ishte një pjesë e Serbisë dhe luftoi për pavarësinë e saj, duke kulmuar me ndryrjen e NATO-s në vitin 99, që atëherë shumë vende e kanë njohur Kosovën si shtet pavarur, por Serbia dhe disa të tjerë jo. Për dekada negociatat kanë dështuar të bëjnë shumë përparim drejt një zgjidhje. E megjithatë, derisa të arrihet një marrëveshje, as Serbia dhe as Kosova nuk do të mund të antarësohen në Bashkimin Evropian. Gjatë vitit kaluar, SBA, BE dhe Britania e Madhe kanë bërë një përpjekje të përbashkët për të bindur dhe për të nxitur të dyja palët në marrëveshje për një zgjidhje. Ekziston një perspektivë reale që përpjekjet e tyre do të shpërblehen dhe se dy liderët, presidenti Vučić i Serbisë dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, do të bien dakord për kompromiset e dhimbshme dhe të vështira politikisht të nevojshme. Është një moment i rëndësishëm dhe historik. Fatkeqësisht ka njerëz në audiencë që po bëjnë zhurmë dhe po shpërqendrojnë. Më kryesorja dhe më shqetësuese është turma e Rusisë në fund të stadiumit. Rusia nuk dëshiron të shohë arritjen e një marrëveshje për Kosovën. Roli i vetëm i Rusisë në rajon është si kampion i refuzuesve serb të së djathtës, të cilët thonë se duan të luftojnë deri në fund për të mbrojtur aksionet e Serbisë në Kosovë. Kjo nuk është për shkak se Rusia kujdeset shumë për Serbinë, por sepse ajo është një front i rëndësishëm në konfrontimin e tyre me Perëndimin, një konfrontim që ata aktualisht po e humbasin. Pasi Beogradi dhe Prishtina të arrin marrëveshje, ndikimi i Rusisë në rajon ka mbaruar dhe statusi i saj global është zvogëluar më tej. Prandaj ne mund të presim që Rusia të krijojë provokime dhe incidente që do ta bëjnë paqen më pak të mundshme. Për fat të keq ka edhe sulmues dhe në anën perëndimore. Vëzhgimi në librin e Rebecca West, Black Lamb and Grey Falcon, rreth prirjes angleze për të marrë anën në Ballkanin Perëndimor është ende i vërtet dhe duket se nuk ka asnjë shembull më të mirë për këtë se sa Alicia Kearns, kryetarja e Komitetit të Punëve të Jashtme të Commons. Ajo sigurisht ka të drejtë për mendimet e saj, por është çështje tjetër nëse pikpamjet e saj partiake si dikush që mban një pozicion të rëndësishëm dhe me ndikim e shtyn Kurtin të besojë se ai ka mbështetje ndërkombëtare për të rezistuar kompromisit ose për të dalë për një marrëveshje më të mirë, dhe negociatorët e lartë më kanë thënë se ky është pikërisht efekti që kanë ndërhyrjet e saj. Diplomatët dhe negociatorët me përvojë do të kenë të gjitha faktet dhe informacionet që u nevojiten për të ndihmuar Vučićin dhe Kurtin të arrinë një marrëveshje që ata mund ta bëjnë të vështirë dhe t'ia shesin njerëzve të tyre. Opinioni dhe emocionet nga Amanyan do të jenë po aq të dobishëm për qëllimet e tyre sa ndërhyrja e Kremlinit. Ndërsa ata bëhen gati të bëjnë shërbimin e setit, heshtja nga audienca do të ishte e përshtatshme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.